Frikrat më të mëdha të shenjës së dashit. Dashi pëlqen të jetë alfa, kështu që natyrshëm ideja e dikujt që sfidon autoritetin e tyre ose aftësinë e tyre shqetëson shumë, kudo që ka lindur nën këtë shenjë. Dashi ka frikë se mos gabohet, më shumë se gjithçka tjetër. Ose ka frikë mos i thon se çfarë të bëj, nëse ajo që i thon janë të pasakta apo në kundërshtim me atë që dashi di se është e drejtë. Kjo është një shenjë bardhëzi me një tolerancë të ulët dhe përpaqartësinë. Dashi është shumë i qartë dhe konciz, si një general që çon trupat e tij në betejë, nëse ata i detyrojnë që të vënë në dyshim veten e tyre. I gjithë sensi i tyre i besimit dhe fuqisë mund të shembet. Po në këtë botë askush nuk ka më të drejtë 100% të kohës, kështu që dashi do të duhet të mësoj ta kuptoj këtë dhe të bëj rregullime brenda vetes. Kjo frikë bëhet një dhuratë, nëse dashi mund ta përdor për të mësuar se të kesh të drejtë nuk është gjithmonë ajo që është më e rëndësishme.